E po am store në Almanac e... Ku me të Kaltrina? Qire, njerë skete, tash Kaltrina dul me t'lyp ty. Dul me t'lyp ty, tash që nuk është. Kësën e hupa. Hupe, po ti hupe. Në mal hupa. Tash hupe Kaltrina. Unë kesh me pipin dhe pozën t'ja, së më për mund në atë në filma. Në film. Kaltrin? Kaltrin? Hajde, qëta është i mas soj storje e nore lypin bashkë Kaltrinën. Shola për gjej. Yes, sështë. Të është dhe sështë të lypë. Ska lidi, okej. Ajo, se din që ti e këto. No, është, ska lidi, nështë të dhe që e këto. Hajde, rovarë të bëjmë, s'kemi që Kaltrinës, kanë zëmë që ke bu në profil. Po, si gjdo të marë tashmo që po dhjet, e kemi edhe rubrikën profil. E kësaj jave e kam pas musafire në rubrik Adelina Halitjan, aktorën që e kemi parë në shumë seriale dhe në paracitet e saj teatrale, por tashma jo ka edhe shtëpin e saj filmike Artelina, ku është edhe producente dhe ma shpesh përshojmë si producente, se sa si aktore, për krej detajet, apo e ndjekim vetë Adelinën të shojmë se që ka shpalos? Po, po që shumë shumë kurios me ditë. Ndjekim. Përshëndetje, unë jam Adelina Halitjoa, edhe jam sot eftuar në emisionin e mëngjesit në rubrikën Profil. Si lindi pasioni për aktrim dhe kure kuptove që të shiron të bëhesh aktore? Pasioni për aktrim të unë e ka lindë qysh fëmi, kam qenë shumë e re, kur në fakt mami gjithmona ka lëshu këto prollat, filmat me i shiku, që shatë herë unë e kom pas mrena vetës atë botën e prollave, botën imaginore, gjithmonë më ka pëlqy, kështu që prej atë herë po menoj që mu më ka linë dëshira për me umor me botën e artit, se gjithmonë më ka pëlqy filme, më ka pëlqy gjërat e bukra, artistike, kështu. Kur ke qenë fëmi, cili ka qenë profesioni e ëndrave dhe ai e penduar që se ke ndjekur? Jo, në fakt unë i kam dy profesione, jam farmaciste me profesion, po ashtu edhe i kam ndjek studimet në Universitetin e Arteve. Në fakt, dëshirat edhe ëndrat e mia që i kom pas si fëmi, fatmirësisht i kom ndjek edhe disa për i ty në i kam realizu, tjera dhe që jam në realizime si për. Cilat kanë qenë vështërsit apo sfidat me cilat je balafaquar gjatë rrugtimit tënd? Vështërsit më ndoja i kom hasë gjatë kohës së studimeve. Fillimisht kom vendos me studiu për farmaci, kur e kam kuptu që jam shumë mirë me studime në farmaci, atëherë kom vendos që njëkosisht me vazhdu me studiuave në Universitetin e Arteve, që me mujtë me ndjek pasionin tem që e kam pas qysh fëmi. Mirë po, studimet në Universitetin e Arteve e kisha me ndu në atë ko me ndjek veç si hobi ma shumë. Mirë po, kur jam regjistru në Universitet, e kam kuptu që ai nuk është vetëm një lami që më nëshë me konsideru si hobi, por është tamam profesion. Edhe si t'il, në fakt, duhet me u trajtu. Kështu që ajo periuda kur kisha shumë më zhdosh me mësu shumë, me u përkushtu shumë në të dyja universitetet, mu më ka paraqit pak vështërsi matë më dhoja. Me gjitha të, fatmirësisht, kom arrit me i balancu mirë të dyat, edhe shpesh e thom që në atë ko, shpesh e shifja vetën që po mundona, po e mundoj vetën shumë, mirë po këtë vështërsit e asoj ko e më kanë ndërtu sot si person. Këja ke pasur për krajen më të madhe gjatë rukëtimit tëndë? Për krajja ja ma madhe gjatë rukëtimit tem kanë qenë familja jam, prente me, motra jam, e cila vazhdo me qenë përkroja jam kryesore dhe ma e madhe për mu. Krejt pun që une nuk moj me i përfundu si dohet ajo gjithmon më dimon, mi kry në dhe është si një
datë në gjysë që më plëcon shumë. Po ashtu në periudën kur ndoshta najherë komendu me u tërhek, sidomos prej botës së artit, ka qenë vllauja me cili nuk më kalon kur me u largu, më ka supportu, më ka shty shumë që me vazhdu edhe me më ndjek ëndrat e mia. Çfarë të bën të lumtur në jetë dhe çfarë të irriton më së shumti? Të lumtur më bën puna, kur moj me i arrit dëshirat, objektivat e mija, atëherë ndina shumë mirë, jam shumë e lumtur. Më bën të lumtur familja jam, shoqnia jam, ndërsa më irritu, nuk e di, pak më irritoj njerëz të cilët nuk kanë një informacion bazik për diçka, po japin mendim pa u informu mirë. Kjo. Më shumë po të shohim në rolin e producentës se sa të aktorës. Na trego pak për këtë pjesë. Po, është vërtet që kohët e fundit kom punu shumë a shumë si producente. Në fakt, po më bëllqan shumë si punë. Ta shikom edhe shtëpin time filmike, Artelina, ku jam drejtoresh e shpis filmike, po ashtu edhe producente. Puna si kom zgjedh me punu këtë profesion, përshkak se mu më pëlqen, ose thjesht du me, kom dëshirë punët e mija me ju dhejgjë vetë. Është pak problem, me mund dhejgjë dikush, sepse gjithmoni ka menimet e mija, e disë që ka du me bo, cilat punë du me realizu, kështu që kjo ka qenë arsyja që kom vendos me punu ma shumë si producente, përshkak se unë vetë i bëj për zgjedhje në projekteve që du mi realizu, po ashtu dhe të kostit. Ke qenë në kryet të një projekti me emrat më të mëdhenjë të fushës o artit. Sa e ke pas vështirë t'ja dalësh pasi që është përfolur shumë si projekt? Në fakt, nuk është që e kom realizu projektin për mu përfolur, ose jo, thjesht e kom zgjedh ekipën e duhur, njerës me dhe cilët unë kam pas dëshirë me punu, kështu që projekti ka shku shumë mirë, është filmi jam i parë, Buka dhe Turpi, edhe ekipa, kosti, gjithçka u konë fiks në nivelin që unë kom dosht me konë. Po në rolin kryesor është Astrid Kaboshi, është Aurita Agushi, Kumrije Hoxha, edhe Fatlume Bunjaku. Regjisor është Ben Apolloni, ndërsa skenarin e ka shkru Ag Apolloni. Vlen me e theksu që Agu ka qenë në kohën që e ka punu skenarin, ka qenë diko një ashtë vendit i mbyllun për një kodë gjatë, për me mujtë me realizu një skenar të tilë, e cila bazohet në ngjarje të vërtetë. Kështu që për mua ka qenë kënaqësi me punu me krejt këta njerëz, edhe jam shumë e lumtur, shumë mirënjohëse që e kanë besu në mua edhe kanë besu në punën tem që me u bë krejt na bashkë për me dorë një projekt shumë i mirë. Cilat janë ato vështërsi që i has në farmaci dhe cilat janë kërkesat më të mëdha të njerëzve? Vështërsit ma të mdoja të cilat unë i hasi si farmaciste, në barnatore janë njerëzit të cilat vina dhe më thojnë për shambull e kom përdor këtë suplement, po nuk ka pas efekt. Ata kër e pytë për mënyrën se si e ka përdor, e kupton që është përdor komplet gabim, si që ndodhë shumë shpesh me vitaminën D, ndodhë me suplementet e hekurit e ka dhe medikamente tjera që ju shkaktojnë personave komplikime ose jo efektin e duhur për shkak të mënyrës së gabuar të përdorimit. Është një problem kogjë shumë i madh, i cili ma nuk po e prejkë veç një mosh të caktume, që kjo është ma e keqja, që nuk po një mosh. Qysh prej moshave shumë të reja, dherit e moshat ma të shtyme janë të palafaqu me
një lloj të depresionit. Vrehet dukshëm, sidomos kohët e fundit, po vrehet shumë te moshat e reja, 19-20 vjet e tutje. Nëse veç e shoh që dikush është me një periudhë pak më të lehtë, mundona me ndihmë me suplimente. Nëse dikush është pak më i rëndum, atëherë e sugjeroj që duhet me u konsultuar një profesionist. Mirë po, është një problem që dukshëm kalshuroj te na. Ke shumë miq që janë fytyra publike. A konsultohen ata me ty? Në fakt, konsultat ose diskutimet janë shumë konfidenciale, qofshin fytyra publike ose jo. Me gjitha të fytyrat publike, pa diskutim që ka, po e kom më hasë një loj problemi ose më kanë tregu që po e kanë vështirë me shku me u konsultu me dikë për shkak që nuk po i ruhet privatësia. Ata që janë miq të mi ose njerëz të mi të afërt, po patjetër që konsultohen me mu, sepse e din që unë e respektoj 100% privatësinë tyne, sigur se që e respektoj edhe të personave të thjeshtë, se si fytyrë publike ose jo, gjithë kanë probleme, të gjithë ka nevojë me i diskutua ato me dikët që është profesionist, kështu që kishë me qenë shumë mirë që me urujt konfidencialiteti i se cilit person, e që të nënë nuk ndodhë. Si një artiste, si e shë dhe si e vlerëson pjesën teatrale në vendin tonë dhe qëfar do doje të ndryshoje? Unë e kom cekë që kisha pas shumë dëshirë që njerëzit me u vetëdisu ma shumë e me shku në teatr pak ma shumë. Për shkak se teatri është, mëj me thonë, një botë në veti, është vendi ma emocioni ma i mirë, ma real që mund është me përjetu. Jo vetëm këto në qytetë, po dhe vendet rurale, kisha pas shumë dëshirë me shku me pas faqje, se ndjesin, emocionin që ta jep një shfaqje, teatri nuk mund është në asnjë vend tjetër me e gjithë. është shumë e veçantë, shumë ndryshe. Sidomos personat që kanë ngarkesa, në momentin që shkojnë teatri, e përjetojnë një çlirim psiqik, po ashtu edhe mësojnë diçka, e marrin një mesazh. Përndryshe, krejt ata që punojnë teatër, personalisht unë e gëzoj një respekt veçantë, janë njerëz që mundohen shumë, punojnë shumë, pregaditën shumë për një publik të caktuar që shkon me shiku ato shfaqje. Kështu që teatri është punë shumë, shumë e madhe dhe gjithmonë ja vlen me shkumë. Përshkruaje vetën tënde me tre fjalë. Jam shumë besnike, punëtore, edhe kam qef pak më vonë. Me kënga artistët do doje të bashkëpunoje për një shfaqje ose film dhe me kënë nuk do të bashkëpunoje as njëherë? Në fakt i kam dy artista në mendje që po du me bashkëpunu me ta, me gjitha të halo nuk i kemi kontaktu, nuk i ka kontaktu stafi, kështu që nuk ke kësha për men, si emër, sepse janë shumë të angazhum, e ka një agjen shumë të ngjeshur me atë soni për cili, por po, është dikush që kam shumë dëshirë me bashkëpunu, dhe po shpresoj që kam e bashkëpunu. Ndërsa, me kanë nuk kam dëshirë, nuk është një emër konkret që unë nuk kam dëshirë me bashkëpunu. Projektet e cilat nuk me përshtoten, në ato projekte nuk kisha bashkëpunu. Çfarë të reja do të kemi këtë vit nga Adelina? Jam të punu në dy projekte të reja, por jam në fillim të punës, kështu që me kohë kam i shpalos. Një mesazh për gjithë të rinj që kam pasion dhe ëndër aktrimin. Krejtve ju kisha thonë me ndjek pasionin që e kanë mbrana vetës, mos me leju asë njëherë me humbë, por qka është të rëndësishme,
kisha, ju kisha thonë që me bo punë reale, punë të cilat prekin drejt për drejt njerës, jo punë për shumë fake që shbonë shumë, me pas një profesion real edhe me punu një punë reale. Si kurse për shumë, s'po du t'ash mu lidha, ama e thash për faktin që unë si farmaciste punoj punë reale me njerës, si producente provon për shumë filma reale, nuk janë gjona që ti bën për rrjete sociale ose ato për mu nuk janë punë. Kështu që krejtve ju thonë punën që zgjani lët tjetë punë, taman. Përshëndes shumë Kaltrinën, Enurin edhe jetë.